Lorenzi. Ja, qa... Sa para mendoni ju se mbajnë me vete shqiptarët? Shqiptarët me nërë te e majnë një mu. Ka para me me shqiptarët. Po juve? Se ki kile kështë teja, unë kam një 2000 lekës. I kafe, i teker e kimja, smarot i... Po mu se pia të teker e rakis, po shumë dhe hap buk me në. Qa buke? Buke e shkuj 1000 lek, teker e rakis bo 500 lek. Pra shqiptarë shpesdojnë më shumë, për aki po thua? Shqiptarë s'kan lek me harë, buk. Por aki ne bina ma? Qefe ne bënë.